atë që bëri ke prillë syrë dhe ke libri që mua më pëlqen shumë, domethënë, i cili lidhet me fëmininë e vet, ai te kaloi veten. Tash ky rast dhe këtu ndahem me zonjën, shkrimtar shumë të vëdhenj të Amerikës Latine, që është letërsi superiore. Ata janë përballur me realitetet të tilla. I kanë anatemuar në duke, o kanë vendosur edhe vlerat për këtë që kanë bërë. Sepse përball diktaturës, ne flasim mbas diktaturave, o kur gjendesh përball diktaturës, shumë e vështirë. Dhe ti duhet kesh alegorinë të përshtatur në mënyrë të tillë që të prezumosh. Po, dhe duket se Kadareja ka pasur kurajën për të rrëfyer disa prej makteve më të mëdha që kishte përballë me sistemin, ndoshta edhe për kopjet që i mbjetuan censurës. Ndoshta ai vetë mbjetoi përsekutimit, por kopjet e tij origjinale ishin në rrezik vazhdueshëm, do t'ja ndonjë. Po, talentin dhe guximin. Talent dhe guxim ti është zakonshëm. Po më besoj talenti ka qenë më i madh se sa guximi i Zotit Kadare. Dhe ky është fat sepse ai letërsinë shqiptare e bëri letërsi e cila lexohesh në gjithë botën. Ne në asnjë fush nuk kemi një gjë që ta kemi të njëkohshme me botën. Kjo është merita më e madhe e Kadares. Po, besoj se kjo është arritja e tij monumentale. Në këtë moment kemi një komunikim tjetër të drejtpërdrejtë, shkrimtari i njohur Zia Çela, i cili është në një komunikim telefonik me debatin mbrëmjen e sotme.